që rregulloria e Ministrisë së Arsimit për ndalimin e shamis duhet të ndryshoj, që shamia të lejohet në shkolla. Na nuk morim pjesë në debatet dhe one, po dam sinqeresht, edhe në koordinim me kolegët me të përfshirë kryetarin e DKS, ne tash disa javë kemi rekomandu gjithë kolegët tonë mos me marë pjesë në debat, sepse është i kotë, është i programum, edhe është i porositur. Edhe asë sonë të në kam i gatë shumë e folë. Kom folë në vitin 2013-2013 vjetë, dhe gjithë njerës të din ka qëndrimi. Muni me morë incizime, me këthim brapa, edhe me pasi qëndrimtimin që e kom pas shyru, edhe në atë kohë me kapacitetet nën kryetarit. Tani jam nën kryetari, por me detyrë, në randitje, edhe ne kemi rekomandimin e qartë. Kryetari të kështë. Kjo nuk është çështje që duhet tash me bisedu. Dhe nuk është çështje që ne duhet më morë me atë problem. Edhe sonde u përmen shkarazi, shkarazi kalon. Nuk ka, sepse është e porositën, është procesi porositën. Fushat online, deputet, kure kanë kuvendin e Republikës, ka kuvendin e Republikës, ka qeverin e vete, ka ministrin, ka krujë ministrin, del me opinion publik dhe shonë me manipulu dhe qka që sështë qështë e sotit. Ju falenderoj shumë për bisedën në Prime Time, zotë Jezir. Faleminderit shumë, mbrëmje të mirë. Faleminderit. Ka qenë diçka për bisedën, do të kemi pas pak me rubrika tjera. Vazhdojmë të qëndrojmë. But student leader Alvin Kurti insists there are flaws in the deal. The Albanian and the Serbian students are going to be in two different shifts, which is unacceptable for us because from our point of view, our non-violent point of view, that is a sort of apartheid.